الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين وبعد فالندريمت dhe lavdrimet e sinqerte i takojnë vetëm të madhit Allah Gjellëshanu për shëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu aleyhu wasallam, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Vëzër dhe motra, fillimisht ju përshëndes me përshëndet që në ngrohtë islame, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Në këtë ligjerat, do të vazhdojmë të flasim për rëndësinë e solidaritetit, ndihmës reciproke dhe humanitetit në mes muslimanve. Normalisht, çdo herë duke e ilustruar me shembuj, nga se shembujt e bojnë më të qartë temën dhe kësaj çështje pra i japin fuqi edhe më të madhe. Dhe njerëzit nga natyra e vet çdoherë duan të dëgjojnë apo të shohin shembuj praktik për të bindur edhe më tepër në veprimin e një pune. Por ai që më së tepërmi mund të merret si shembull padyshim se është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në thënjet e ti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, çdo herë i nxit muslimanët për solidaritet. Çdo herë i thir muslimanët që të jenë ndihmues të njëri tjetrit. Çdo herë i thir muslimanët që të jenë human ndaj njëri tjetrit. Bile, edhe në qoftë se është në pjeqe, njeriu si njeri, pa marë parasysh fen, racën edhe kombin, feja islame kërkon pra humanitet, kërkon solidaritet. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për ta treguar se sa solidar ka qenë ai, dhe ne si musliman, pasi i takojmë fes islame, normalisht se duhet ta ndjekim atë, në një hadith të tij thot kështu, unë jam më i interesuar dhe më human, dhe më tepër i dua muslimanët se sa ata që e duan veten e tyre. Shiqo pra, unë i dua më tepër, jam më human dhe më solidar ndaj muslimanëve se sa që janë ata ndaj vetvetes së tyre. Po si kjo? Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka vazhduar dhe ka thënë: kush vdes dhe lën ndonjë borxh pa e shlyer, pra pa e paguar, përgjegjësinë për atë borxh e marr unë. Do të thotë unë në vend të tij do ta paguaj atë borxh. Në qoftë se personi vdes dhe e lën borxhin pa e paguar. Ndërkaq, në qoftë se vdes dhe lën trashëgimi pas veti, pra pasuri pas vete, atëherë thot atë pasuri e marrin apo e ndajnë pasardhësit e ti, trashëgimtarët e ti. Shiqoni pra, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka marrë mbi vete obligimet e tjerëve. Ka marrë përgjegjësi që t'ua paguaj borxhet e tjerëve. Shiqoni çfarë solidariteti. Në qoftë se ata nuk kanë patur mundësi ta paguajnë derisa kanë qenë gjallë. Po në qoftë se lën pasuri, pasuri nuk e ka prekur, por ka thënë ajo pasuri u takon trashëgimtarëve të personit përkatës. Shiqoni pra në çfarë forme pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është solidarizuar me muslimanët. Çfarë ndihme të madhe u ka dhënë muslimanëve dhe çfarë mesazhi madhështor u jep muslimanëve që në çdo kohë dhe në çdo vend të jenë të këtill, t'ia zgjasin dorën e ndihmës njëri tjetrit dhe t'i gjinden muslimanit për nevojat më të mëdha që i ka ai, siç është për shembull borxhi, pagesa e borxhit, larja e borxhit. Kjo është një nxitje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na thirr edhe thot unë e bëj këtë, që do të thot edhe ju o musliman veproni në këtë mënyrë. Edhe ju punoni kështu si unë. Dhe kjo është një shembull madhështor i solidaritetit. Është një thirrje madhështore për të solidarizuar me njëri tjetrin. Është një mësim i madh se si muslimani duhet të jetë vëlla i muslimanit
se si duhet t'ia zgjas dorën e ndihmës muslimanit e kështu me radhë. Po ashtu, në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se ndihma që u ofrojmë njerëzve nevojtar është një shkak për ta fituar edhe kënaqësinë e Allahut xhalleshanuhu. Do të thotë, humaniteti, ndihma reciproke dhe solidariteti janë shkak i fitimit të kënaqësisë së Allahut apo që Allahu të jetë i kënaqur me ne. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në një hadith të tij thotë kështu: Allahu u jep dhe u ashton atyre të cilët u ndihmojnë nevojtarve dhe hallexhinëve. Pra u asgjasin dorën e ndihmës atyre të cilët kanë nevoja, kanë halle, kanë probleme, kanë derte, kanë skamje. Allahu u ashton, u jep dhe u ashton pasurinë këtyre personave, për shkak se u ndihmojnë njerëzve të varfur, u ndihmojnë njerëzve me halle, njerëzve me probleme materiale dhe financiare. Por thot, në qoftë se këta mërziten nga kjo ndihmë dhe heqin dorë nga kjo ndihmë, atëherë çka ndodh? Allahu xhalleshanuhu ua merr atyre dhe ua jep tjerëve të cilët do ta vazhdojnë këtë rrugë. Jemi dëshmitar edhe vetë se shumë njerëz kanë qenë pasanik, kanë patur para plot, por ka ardhur një moment që ata i kanë humbur dhe kanë gjelur pastaj pa para. Si rezultat i çkahit është kjo? Në përgjithësi, pra, ndoshta ka mundësi të jetë çështja e haramit, se kanë fituar me haram. Ka mundësi të jetë se ata nuk e kanë dhënë zeqatin. Ka mundësi të jetë se nuk u kanë ndihmuar njerëzve të varfur, skamnorve, hallexhinëve. Apo mund të jetë edhe sprov prej Allahu xhalleshanu. Do të thotë, ka shumë mundësi dhe shumë shkaqe pse të ketë ardhur deri te humbja pasurisë. Por një nga shkaqet, në bazë të këtij hadithi të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, padyshim është edhe ai se ata nuk u kanë ndihmuar njerëzve nevojtar skamnor. Pra, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me këtë hadith na thirrne, na nxit, na shtyn, na stimulon që të ndihmojmë njerëzve tjerë të cilët kanë nevoja të ndryshme, po në të njëjtën kohë na bën edhe vërejtje dhe na paralajmëron, dhe kjo është një kërcënim se edhe pse në ndonjë periudhë kohore ti ke para plot, mos mendo se kjo kështu do të vazhdon. Ka mundësi që ti ato para ti humbish, ka mundësi që atë pasuri ta humbish, ka mundësi që ato të mira ti humbish, në qoftë se nuk vazhdon të ndihmosh kujt, pra skamnorve, njerëzve të varfur, njerëzve që kanë nevoja e kështu me radhë. Pra, kjo është një thirrje në formë të vërejtjes dhe të paralajmërimit se ai i cili nuk u zgjat dorën e ndihmës njerëzve të cilët kanë nevojë, ai i cili nuk është human, nuk është solidar, rrezikon që ta humb pasurinë. Edhe thot Allahu xhaleshanu i a merr atij apo atyre dhe u a jep tjerëve. Pse? Shkak është shka, në qoftë se ata, thot pejgamberi alayhiselam, mërziten nga ndihma që u ofrojnë njerëzve tjerë. Për atë muslimanët duhet të jenë të kujdesshëm në këtë pikë dhe duhet t'ja vënë veshin mirë dhe duhet të shiqojnë që mos e bëjnë me dorën e vet ta humbin pasurinë e vet, me negligjencën e vet, me mospërfidhjen e vet, me mendjemadhsinë e vet, ta lënë pas dore ndihmën, solidaritetin dhe humanitetin e ta humbin pasurinë e vet dhe ta shkatrojnë, ti shkatrojnë të mirat materiale që Allahu xhalleshanuhu ua ka dhënë. Po në qoftë se kthehemi në jetën e pejgamberit alayhiselam, ka shumë shembuj madhështor që flasin për atë se muslimanët kanë qenë solidar në mes vete. Muslimanët i kanë ndihmuar njëri tjetrit. Muslimanët kanë qenë human ndaj njëri tjetrit. Do ta
ilustrojmë këtë me një shembull nga jeta e vetë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, që ta shohim se si kanë qenë muslimanët. Keni parasysh se shumë prej atyre të cilët e pranuan fen islame apo hynën në fen islame u balafaquan edhe me probleme materiale, do të thotë e humbën edhe pasurinë, apo ata që emigruan që bën hijret e lam pasurinë në Mekë dhe nuk mundin që ta merrnin, kështu që ishin të nevojshëm për ndihmë. Një nga ata i cili e përqafoi fen islame dhe që në fakt pra jo që s'mundi ta merr pasurinë e vet, për shkak se ishte shumë larg, po edhe u shëndrua në shërbetor të një jo musliman, ishte edhe Selman Farisiu. Ishte prej Persie, atje i dëgjoj disa njerëz të besimeve të veta, të kota të cilat aju beson të më parë, të cilët i thanë se do të del pejgamberi i fundit dhe ai do të jetë në Medinë, në vendin ku ka hurma. Dhe Selman Farisiu shkoj në Medinë. Tash atje u bë shërbetor, apo rob më mirë thënë, i një çifuti, një hebreji. Kur erdhë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, Selmani do të thotë e shiqoj se cilësit e këti pejgamberi, e këti njeriu, a përputhen me ato cilësit të cilat, për të cilat i folën njerëzit të cilët kishin dituri nga librat e mëparshme. Kur u bind se ky është ai njeri, pra pejgamberi i fundit, Selman Farisiu besoi, pra hyri në Islam. Kur hyri në Islam, patroni i vet, zotriu i vet, çifut, i ashtoi punën shumë, i ashtoi mundimin shumë, i bënte lloj-lloj mundimesh, i bënte lloj-lloj shtypjesh, i ashtoi pra angazhimin shumë e shumë më tepër, vetëm e vetëm pse ishte bërë musliman, me shpresë se do ta kthej prej Islamit, do ta bind që të tërhiqet prej Islamit edhe ja shtoj mundimin, ja shtoj punët, angazhimin, lodhjen e kështu me radhë. Kjo që është shkak që Selman Farisiu, edhe pse i besoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishte me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam në të njëjtën fe, por ai nuk mund të prezantonte në tubimet, mexhliset e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për shkak se zotriu nuk e lente dhe nuk i lente hapësirë. E mundon të shumë, po çka është ma e keqja, ai nuk mund të prezenton të asë në luft, nuk mund të merte pjesë në luft, asë në Bedër, asë në Hud, pra nuk mundi të merë pjesë Selman Farisiu për shkak se ishte robë, dhe zotriu i vetë çifut nuk e lente. Çka ndodhi? Ky ju ankua një ditë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a kishtë dëshirë që të qëndroj me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe ky të shkoj pra në luftëra në të cilat i bënin muslimanët, edhe i u ankua Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha, o Selman tha, bleje lirin, se në atë kohë kisht mundësi personi, në qofë se pajtohet zotriu, t'i jep një sasi ari ose gjëra tjera, aqë sa don zotriu, dhe talent lirë, pra taliron prej robrije. Selman Farisiu e pranoj këtë, edhe i tha, zotriu të vetë që futë, tha, a pajtosh që unë ta blej lirin time? A i tha, po, ama i vuri kusht të rëndë shumë. Qka? Tha, unë ty do ta fal lirin, me kusht që ti të më japish, apo të më mbjellish 300 rënj druj hurme, ose pem hurme, shiqopra, 300 pem hurme të jam mbjell, në atë ko, hurmat në Medinë kanë bo bereqet, kanë bo fruta, dhe këto fruta i kanë shitur dhe i kanë përdorur për ushqim. Do të thotë, ka qenë një nga prodhimet e dalluara të Medinës, hurmat kanë qenë prodhim i dalluar, pra. Edhe është mvarur, edhe buxheti i banorve të Medinës, po edhe ushqimi është mvarur prej hurmave shumë. Bile kanë bo edhe ndrimin e hurmave me prodhime tjera, me njerëzit e vendeve tjera, do të thotë ka qenë një prodhim shumë i rëndësishëm në Medinë.
E tash, para mendoni 300 drunj hurme. Çka do të thot kjo? Më thonë, jo një pem, 300 pem hurme. Ka qenë një sasi, thot, astronomike për në atë kohë. Po jo vetëm kaq. Edhe i ka kërkuar 40 ok argjent. Tash, Selmani sikur të donte ta blente lirin u dash që t'ja jap këto gjëra që i kërkon. Ndërkaq, ai ishte rob. Pra ishte pak absurde, pa mundshme që ai ta paguaj këtë sasi. Çka ndodhi? Selmani sikur i preu shpresat dhe i tregoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Ja Resulullah, ki kërkon prej mua 300 pem hurme un këty t'i jap. 300 filiza hurme që jam mbjellim dhe 40 ok argjent." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Mos i ndërprer shpresat dhe i thiri muslimanët dhe bëri apel në mesin e muslimanve që të ndihmohet Selmani." E këtu u pa vlazria e muslimanve, këtu u pa humaniteti i muslimanve, këtu u pa solidariteti i muslimanve. Gjithë muslimanët pra kontribuan me sa kishin mundësi që t'ja tubojnë këtë sasi që e kërkonte zotriu Çifut i Selmanit, t'ja paguajnë dhe Selmani ta fiton lirin. 300 pem hurme, 300 filiza hurme i gjetën dhe i mbollën. Bile pejgamberi a.s. i tha: "O Selman, mos i mbjell ti, unë do t'vi me dorën ti me do t'i mbjelli." Dhe i mbolli pejgamberi a.s. me dorën e vetë. Edhe dha pra filiza hurme. Edhe pastaj i tha: "Unë do t'gjej edhe argjendin më pasta, që ti ta paguash edhe këtë sasi." Do të thot pra vetë pejgamberi a.s. u angazhua dhe muslimanët i ndihmuan, Selmani e fitoi lirin me solidaritetin e muslimanve dhe me ndihmën që i ofruan ati muslimanët. Pra bisedohej për një shumë të madhe, për një sasi maramendse në atë kohë, keni parasysh, e muslimanët ja plotësuan këtë gjë, vetëm që vllaun e tyre pra mos e lanë të qëndroj në robri. Shiqoni çka do të thot solidaritetin vepër, çka do të thot humanitetin vepër, çka do të thot të ndihmosh muslimanit në vepër, jo vetëm me fjalë. Këta shembuj pra duhet të jenë ushqim shpirtëror për ne. Këto shembuj ne duhet t'i marim, t'i përkthejmë në jetën tonë praktike, t'i vëmë në jetë, t'i jetësojmë. Këto shembuj duhet të jenë pra libri i jetës tonë, ku ne do të kthehemi dhe do ta rregullojmë jetën tonë në bazë të mesazheve, në bazë të instruksioneve, në bazë të porosive që dalin prej këtyre shembujve madhështor. Me të vërtet pra i ktill ka qenë pejgamberi i fundit i njerëzimit, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të cilit ne i besojmë. I ktill ka qenë pra ky njeri të cilin e dërgoi Allahu xhaleshanu me shpalljen e fundit për gjithë njerëzimin. E ne si besimtar duhet ta ndjekim rrugën e tij, duhet të shkojmë pas hapave të tij, edhe ne duhet të jemi solidar ashtu siç ka qenë solidar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij. Edhe shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam më pas e kanë zbatuar pra të njëjtën gjë në praktik. Edhe ata kur e kanë parë se si ka vepruar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, edhe ata kanë vepruar në të njëjtën mënyrë. Kemi një rast apo një shembull nga jeta e Hazreti Omerit. Keni parasysh, kur ka ndodhur ky rast, Hazreti Omeri nuk ka qenë njëri i thjeshtë. Ka qenë kryetar i shtetit Islam, kalif ka qenë. Një ditë prej ditësh, Hazreti Omeri bashkë me një rob të cilin e kishë liruar, e i cili e kishë emrin Eslem, kishin dalur diku në një vend afër Medines të ecin, apo për ndonjë punë. Dhe kishte ra teri, kur Hazreti Omeri bashkë me këtë robin e liruar me Eslemin pra, e pa ndiku një zjarë të ndezur. Hazreti Omeri i tha Eslemit, të shkojmë tha të shohim, ndoshta janë udhëtar i kazan nata. Edhe Hazreti Omeri shkoj, po kur u afruan, u dhan selam, edhe u tha atyre që ishin ati,
Selamu aleikum, o pronar të dritës. Për shkak se zjarri bën të dritën, nuk u tha pronar të zjarrit, po u tha pronar të dritës. Kur u përgjigj një grua, ja kthej selamin, edhe ajo ishte një grua me disa fëmijë. Edhe Hazreti Omeri kur e pa se është grua, kur u afrua prej zërit, tha, a na lejon të afrohemi. Gruaja u tha, në qofë se keni ardhur për të mirë, urdhroni afroheni, në qofë se keni ardhur për të keqë, largohuni ma mirë prej këtu, Zoti më ruajt prej jush. Hazreti Omeri i tregoj se kanë ardhur për mirë dhe e pyeti se çka kishte në atë zjarë. Ajo kishte ndezur një zjarë dhe kishte vënë një enë, një tengjere, kështu themi, një enë bi zjarë. Hazreti Omeri e pyeti edhe i tha çka, tha si e shef fëmijët qajnë, nuk kanë hëngër ushqim. E unë tha e kam vënë këtë enë në zjarë vetëm me ujë, që ti mashtroj ti zonë e gjumi, se nuk kam çka t'ju jap. Insha Allah, Allahu tha e bën që t'i zën gjumi, e une i mashtroj kinë se jam duke përgaditur ushqim. Hazreti Omeri u prek nga ky shembull, edhe ajo i tha, mjerë për Omerin, tha, si na le neve në këtë gjendje, se normalisht nuk e njihte ajo Hazreti Omerin. Hazreti Omeri i tha, po si guxon ti, tha, ta mallkosh kështu Omerin, ku e di Omeri se çfarë halli ke ti? Tha, si nuk e di, ai është kryetari i këtij vendi, ai duhet ta din, tha, çfarë hallesh kanë njerëzit e atij vendi, shiqo pra, e ka qortuar, edhe pse nuk e ka ditur kush është, por e ka qortuar kalifin, kryetarin e shtetit, e ka qortuar, dhe ka thonë se ai është përgjegjës për këtë gjendje, anë çfarë gjendje janë njerëzit tonë, dhe askush nuk mund thotë se qeveritarët i kanë fajet, për shkak se mandej pësojnë keq. Hazreti Omeri i tha, prit këtu, tha, se unë do të sjelli diçka. E mori Eslemin, shkoj në Medinën qytet, shkoj te magazina apo te depoja ku ishte mielli, mori miell, mori edhe yndir, vaj të atëhershëm, të hurmave apo të diçka tjetër që kishin, pra në atë kohë që në shpërdorën ndo një lloj yndyre, edhe unist shkoje te kjo grua dhe ti bëj ushqim. E mori miellin e ngarkoj në shpinë. Eslemi i tha, robi i tha, o udhëheqës i besimtarve, mos e merr ti, unë tha do ta marr, ti udhëheqës i besimtarve. Ai u kthye dhe i tha, o Eslem, unë tha vet do ti mbar ti mëkatet e mia në ditën e gjykimit, askush tjetër veç meje, tha, nuk do ti mbart. Pse te ta jap, tha, ti unë këtë? Unë do ta mbar ti këtë, se unë tha askush nuk do të më mbart mua mëkatet në ditën e gjykimit. E mori kalifi, e ngarkon miellin në shpinë, kryetari i shtetit islam, e ngarkon miellin në shpinë, dhe shkon t'i jap ushqim një gruaje, të cilën e kishte zënë nata në shkretir, dhe nuk kishte çka t'u jep fëmijëve të vetë. Shkoj, e mori miellin, edhe yndyrën, i tha ta bën buk, ta zen si buk, edhe pastaj thot Eslemi, e pash Hazreti Omerin duke ja pjekur aj këtë buk, e pash duke fri zjarin, se ndezi një zjar tjetër për ta pjekur bukon, dhe e pash thot timin duke hirë thot na për mjekër të Omerit, na për fitir, shiqoni pra, qëfar pamje, madhështore, kalifi drejt për drejt në shërbim të populatës, në shërbim të njerëzve, në shërbim të skamnorve, në shërbim të atyre të cilët i kishë zonë teri nata në rrugë. E bëri ushqimin, pastaj i tha ti sjellë një enë, ja dha bukën dhe i tha tash jepu fëmijëve tu. Hëngrën fëmijët, u ndalën prej të qarit dhe Hazreti Omeri u largua pak, pastaj përsëri i ktheu. Eslemi i tha, pse o Omer ktheve? Tha, ktheva të bindem tamam se i ka zënë gjumi, se shumë u preka kur i pash duke qarë për shkak të uris. Edhe i tha asaj gruaje, kur do të shkosh tha nesër te Omeri, përmendëm mua për të mirë, se do të më gjejsh, tha, edhe mua ati. Shiqoni pra, çfarë shembulli madhështor i Hazreti Omerit. Pse? Se ky e kishtë për mësues Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Atë që u solidarizua me Selman Farisiu dhe me gjithë muslimanët tjerë,
Dhe një shembull të atill, Hazreti Omeri pra e praktikoi, e vuri në zbatim edhe në jetën e vet. Edhe ne vlezër të nderuar pra duhet të jemi të këtill. Duhet të marim si shembul këta vigan, këta kolos, këta njërës të mëlej, të cilët e ndryshuan historin dhe ngelen emrat e tyre të shënuara me shkronja të mëdha në historin e njerëzimit, e bën atë që nuk e bën tjerët. Dhe askush nuk mund të mohon kontributin atyre që e dhanë për njerëzimin në përgjithsi e për muslimanët në veçanti. Pra, këta duhet të marim si shembuj. Këta njërës të cilët treguan humanitetin më të madhë, si kur të kishin qenë në këtë ko, me siguri se këtyre do të duhej të jepesh të çmimin Nobel për paqë, për këta e ka një çmim shumë më të madhë që nuk mund të krahasohet. Ajo është kënaqësia e Allahut, ashtu si që ka mësuar edhe vetë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se njeriu i cili është në shërbim të njërezve, ai e ka kënaqësinë e Allah, e ka fituar kënaqësinë e Allahut xhashanu. Dhe të jesh në shërbim të njerëzve, pra, këtu shihet edhe universaliteti i islamit. Këtu shihet edhe faktikisht toleranca e islamit, se këtu nuk nënkuptohet vetëm muslimanëve tu bosh mirë. Humaniteti është vlerë mbar njerëzore. Feja islame thirr që gjithë njerëzve që kanë nevojë, që kanë zor, tu bëhet mirë. Por edhe atyre që nuk kanë zorë, për këtu është fjala për ata që kanë nevojë. Ne kemi një rast nga jeta e Omerit, radiallahu anhu, po ashtu, Zoti qoftë i kënaqur me ta, kur ai nuk i bëni mirë një muslimani, po i bëri mirë një jo muslimani. Një dit prej ditësh, Hazreti Omeri kishte dalur në trek. Dhe në pazar, pra, dhe në trek, e pa një njeri plak duke lipur. Ai plak që lipte ishte hebrej, çifut. Dhe Hazreti Omeri ju drejtua dhe i tha, pse ke dal të lipish o plak? Tha, une jam plakur, nuk mund të fitoj. Ndërkaq, shteti tha mi kërkon tatimet që duhet t'ja paguaj. Edhe unë domosdo duhet të dal në pazar, në trek, edhe t'u asgjas njerëzve dorën, të lypi pra. Hazreti Omeri e mori plakun, edhe tha hec me mua këndej, ti tha nuk do të lypish prej këti momenti e tutje, nuk do të lypish, pse tha, për shkak tha se ne nuk kemi qenë të drejt ndaj teje. Ta kemi shfrytzuar rinin, kur ke qenë i ri, kur ke mundur të punosh. Ti kemi marur tatimet edhe atëherë, edhe ke punuar. Ndërkaq tashta kur je plakur, kur nuk mund të punosh, tash edhe tash të ta marëm tatimin, jo. Tashta ne do të ndihmojmë dhe ty të liroj unë nga tatimi. E mori plakun, e largoj, i dha disa mjete materiale si ndihëm që t'i ketë. Edhe urdhroi Hazreti Omeri për gjecin e buxhetit që plegjve si ky, plegjve këti plaku dhe plegjve qier që janë në nivelin e ti, në kategorin e ti, në gjengjen e ti, të ndihmohet me pension, të jepet pension nga buxheti i shtetit dhe të lirohen ata nga tatimet dhe obligimet tjera financiare ndaj shtetit. Shi që pra dhe kjo është një gjest human i Hazreti Omerit, edhe atë ndaj kuj, ndaj një çifuti, ai nuk ka qenë musliman, po kras asaj, Hazreti Omeri është treguar human, është treguar solidar, është treguar me të vërtet se u ndihmon njerëzve, edhe çka bëri pra, e mori, i tha, e pranoj tha, jo, ne në qovë se e marim tatimin prej teje, ne ty tha të kemi bë pa drejtësi, nuk guxojmë këtë të bëjmë, shi qo Hazreti Omeri çfarë ka qenë pra. Dhe sot dikush don të akuzon islamin, ose gjeneratat e para, se kanë qenë racist, ose ekstremist, ose nuk e di çka, asesi, shi qo çfarë tolerancë ka patur Hazreti Omeri, për ndryshe, Hazreti Omeri njihet
si një nga njerëzit më të rrept, më principiel unë do të kisha thënë. Edhe ka qenë i njohur, bile pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë për Hazreti Omerin, kur ecën ti, o Omer me një rrugë, shejtani i kom prej teje, frigohet shejtani, pse? Për shkak të imanit i është frigu shejtani, se shejtani nuk frigohet se je shumë i ashpër me trup, ose e ke godiqen shumë tran ti, ose je karatist, ose bokser, jo, po shejtani ikën kur e ke imanin e fort, e për këtë ka ikur prej Hazreti Omerit, po krahas kësaj, Hazreti Omeri pra i njohur për principialitetin e vet, për ashpërsin e vet, për vendosmërin e vet, për trimrin e vet, shiqo, nuk e përbuzi këtë plakun që i fut, nuk i tha, haj largohu prej rrugës e unë e dish kush jam, unë jam kryetari, unë jam filani, unë jam kalifi, po jo, tha ke drejt, ne tha të kemi bë pa drejtësi ty, kur ke qenë i ri, ta kemi hëngër tha rinin, e tashën pleci nuk ndimojmë edhe ta marim tatimin, jo tha nuk do të japish ti tatim, e liroj nga tatimi. Ky ishtë pra një gjest human, i Hazreti Omerit ndaj një jo muslimani, po jo vetëm kaq, nuk undal vetëm këtë. Hazreti Omeri bëri edhe një hap më të qe, jo vetëm që e liroj këtë person prej tatimeve, po bile edhe i caktoj pension nga buxheti i shtetit. Këtu shihet platforma sociale e fes islame, këtu shihet dimensioni social i fes islame, dhe këtu shihen pra veprimet sociale të kalive të cilët kanë ardhë pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Historia islame është histori e lavdishme me shembuj madhështor në këtë drejtim dhe duhet ta studiojnë gjithë dhe të shohin se kush kanë qenë muslimanët. Pra, i ndihmoi edhe këtij jo muslimani, nuk bëri dallim, nuk u tregua diskriminues, pra nuk bëri diskriminim në bazë të kombit, thotë se ti je hebrej, apo në bazë të vezë, thotë se ti nuk je musliman, edhe ty nuk të japim kurrë, jo, po këty para i caktoj pension, pastaj tha edhe pleqt qirë që janë të kësaj kategorie, që janë në këtë gjendje, edhe atyre urdhroj që të jepet pension nga buxheti i shtetit. Në këtë formë, vëllezër dhe motra, muslimanët janë solidarizuar edhe me zvete, po edhe me tjerët. Këto janë vlerat madhështore, humane, njerëzore të fes islame. Ky është islami. Ata që akuzojnë, qoftë islamin, qoftë pejgamberin a.s. në veçanti, pastaj, ose kalifët, ose dikë tjetër, pra e kanë gabuar rrugën dhe tregojnë se nuk i njohin gjërat, apo pa se e bëjnë këtë nga inati dhe nga urejtja. E kjo nuk sjell kur gjë. Po kjo është historia jonë e lavdishme që duhet të mburemi që jemi musliman, që kemi paradhës të këtil, që tu të regojmë edhe qjerve se në çfarë forme ne u kemi ndihmuar muslimanve dhe jo muslimanve. Pra, çfarë pozite ka patur njeriu, pa marë parasysh, pra a ka qenë musliman apo jo musliman në kuptim social, i varfuri, nevojtari, skamnori, hallexhiu, është trajtuar mirë nga shteti islam, pa marë parasysh a ka qenë musliman, apo ka qenë jo musliman. Ki është solidariteti islam, ki është humaniteti islam, kjo është ndihma që muslimanët ua kanë ofruar tjerëzve. Dhe motra për të folur për këtë temë, me të vërtet ka shumë, po ne këtu do të përfundojmë, falendroj Allahun Gjellëshanuhu që ma mundësoj që të realizojmë këtë emision dhe këtë ligjerat. Ju falemendroj juve që në ndoqët dhe me shpres, insha Allah që të shihemi përsëri në emisionet tona të ashme. Unë, Bashkim Aliu, ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.